Përshëndetje çuna dhe mirë se keni ardhur në këtë video të re. Sot çuna do lozim FC Mobile. Ky është ekipi im çuna, jam 124 overall dhe më ka ja, do do të thënë. Më qëlloi Pedro Porro 120 overall, po jo ky, jo ky këtu. 120 overall, po e ndrova me Kobelin, se më do të portier. O 120 overall dhe Alex Baena që e mora ke eventi ju japin gjithëve dhe të shohim mos bëjmë një lojë. Ju mos harroni të bëni like, subscribe, uh, like, subscribe siç thash, për më shumë video. Dhe çuna të bëjmë një lojë, t'ia çojmë Niko Barçës ftesën, ndo, ndoshta e pranon. Ok, ne jemi 124 overall. Niko Barça overall që 126. Se shifni. Dhe ja çuna ku e pranoi ftesën Niko Barça. Dhe që pat një lag. Ok. Ja. Unë jam 123, 123, 122, Niko Barça është 124, 124, 124. Dhe presim sa të hyjmë lojë. Okay. Ja, hymë në lojë. Edhe çuna nëse më dëgjoni pak keq, shteta pak derën këtu. Ok, kjo është ekipi i Niko, Niko Barçës, na falni për zhurmën. Po është dera. Dhe, fillon ndeshja. Makalele. Një pasim ke Lionel Messi dhe gabon direkt. Olise. Rice, u, po se marrë Declan Rice. Mos Dembele. Uf. Ok, Bruno Guimaraes, pason ke Messi. Messi. Messi përpara. Messi. Prit. Ok. Një pasim ke Dembele. Karl. Pasim ke Alex Baena. Bravo Alex Baena. Alex Baena. Mos. Baena, goti. Mos. Foul. Për qenë? Për... What? Ok. Pra së prap. Shpresoj të fusim një gol. Se unë sa herë që jam luajt kundër Niko Barçës kam humbur për herë. Është shumë shumë i fortë. Dhe çuna edhe pak ndoshta shkoj u gobel. Shkoj uh, 125 overall. Dhe doja të falenderoja për 100 subscribers. Ok, dhe hongëm gol. Nga Dembele. Ok. Të pasëm ke Messi. Mos, Rafinha. U, që bën? Ok. Dhe me që dole landi të ndoshtë. Na falni. Më frenera. Dhe ndoshta çuna do marrë një ST të ri, që ta heq Dembelen, ose Harry Kane 190 dhe pret Kobel 190 ose Haaland i eventit Kupës së Botës i bin. Ok. Mbrojtja e këtij. Ok. Dhe na falni për zhurmë tepër jashtë janë kalamajtë që lozën. Domethënë, kalamajtë e rrugës. Ok. Mbaroi pjesa parë, që një e kësoj. Mbaroi pjesa parë, 1-0 për Niko Barça. U, Nico Williams. Ky Nico Williams është super. Nuk e di ndoshtë, nuk e di. A kam qef. Shumë pa, pa nuk mora Harry Kane ose u do në loja, what? Do në loja, di pse. Dhe dhe më dhe dhe ndërpres videon tash çuna se të bëj një lojë tjetër, ndoshta. Dhe ja çuna ku nisi po bëj një lojë tjetër në FIFA, në FC Mobile, jo në FIFA. Më të shumë edhe FIFA po. Më në që FC Mobile. Dhe të bëjmë një lojë në kështu. Që ka head to head. Okej. Shumë makina, shumë makina paska sot këtu. Sa herë që bëj video ruajnë të makinat. Okej, da mbyllim videon që të shihemi në ndeshje. Dhe ja ku po fillon ndeshja. Dhe çuna do t'ju kujtoja që vlogu pa afrohet sa më, sa më shumë. Dhe më zërë pres ta bëj. Nëse din të bëhet në datë 8. Ja në datë 8, në datë 5 në falni. Okej, Makalele. Dembele. Francezi me francez. Dhe Okej. Karle pason ke Dembele dhe Courtois del përpara. Okej. Kështu okej. Oh. Nuk jem kaq i fort, mos lozim me kështu, me auto, se jam aq i fort. Okej. Nuno Mendes. Dembele. Dhe Saliba. Ky Saliba e do hiqet edhe pak. A thrasim për tjerë dhe honga gol sigurt. U, Saliba prap. Bruno Guimaraes dhe bravo Bruno Guimaraes. Alex Baena. Alex Baena. Mos, Pedro Porro. Te Pedro Porro në kanë gjithë, shumë, nuk e di pse. O shumë mirë ndoshta. Okej. Messi, Messi kontra Nuno Mendes dhe del fitues Nuno Mendes. Okej. Kështu ky Mateus Cunha është super lojtar. Dembele e pason ke Messi. Messi përpara, Messi kundër Rudiger. Messi, Messi përpara. Messi një goditje dhe travers. Ka po travers, pet. Nuk e pash mirë travers, apo jo, po travers më duket se ishte. Olise, pason ke Vitinha. Vitinha pason ke Aunushi. Nuk e di si është emri apo jo. Dembele. Rafinha. Dhe pason ke Nuno Mendes. Në pasim ke shoku Olisea. Dhe gol. Gol nga Dembele. E hajmë gol nga Dembele. Iqe, bon skip, se o gol kodi jo. Kurse gol rekordi për shumë. Okej, mërë pjesa parë 1-0 për kundërshtarin. Dhe që nuk beson se lodhën jam. Nuk e di si qysh pa bëj këtë video. Olise. Driblon. Dhe del Kobel, për, del portier Kobel. Dhe penalti, what? Që bona? Ajo e dhe. Për herë nga ajo anë më gjuhë, nuk e di pse. Bona skip, bona skip. Unë du ta di, ben du ta di pse edhe penaltinë. Si ishte penalti kjo? Okej, 9 minuta video çuna. Messi, Messi përpara, Messi përpara. E ka Pedro Porro. Messi, Messi, goditja dhe u qa prit Courtois. Alex Baena në viz. Në viz Mateus Cunha. Dal pak ataki. Okej. Karl Dembele. Dembele, goditja, pra, Courtois. Është shumë i gjatë. Dembele, mos nuk mundet. Pedro Porro. Dhe çuna honga golin e tretë. Du rënë kapër, du shumë rënë kapër çuna për kështu për Kobelën. Nuk pret shumë. Pas në rritë. Më mungojnë edhe dy overall për të ndrejt dy, do të thonë. Dy overall për të çu full Kobel. Ok, Alex Baena. Lojtari Atletico Madridit. Alex Baena dhe del para Vitinha. Alex Baena dhe gol. Gol çuna. Nuk është sa gol super për ta pa. Dhe sepse futëm vetëm gol në parë. Se jemi 3-1. La. E pret Kobel. Çfarë pritje Kobel të pa? Ta hedhim sa më larg. Dhe kjo është video për sot çuna, shpresoj të ketë pëlqyer. Mos harroni të bëni like, subscribe dhe shihemi në video radhës. Bye bye.